Po e kalojnë shumë mirë në shoqërinë e njëri tjetrit. Madje edhe janë bashkërënduar për temën e korrigjimit të kufive. Si zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj, ashtu edhe kryetari Partisë Progresive Demokratike Nenad Drashić thanë se janë kundër çfarëdo ndryshimit të territoreve ndërmjet Kosovës e Serbisë. Kosova është e pandashme, e pacenueshme territori i saj. Dhe i patjetërsueshëm. Dhe kjo është postulata pa njoje, nuk ka kuptim asnjë bisedim. Ne nuk shkojmë në Brysel, më bisedojmë për kanalizime. Çfarë do ndryshimi i tillë do të jetë katastrofal për serbët e Kosovës. Unë jam kundër prekjes së vijave të kufive. Marrëveshja përfundimtare do të doja të mos përfshin ndryshimin e kufive. Kur s'ka pas më shumë darje apo urrëtie me serbëve. Këto deklarata ata i bënë në debatin e organizuar në qendrën mediale në Çaglavic, temë të cilit ishte platforma e Kosovës për dialog, realiteti apo fundi i dialogut. Këtu u fol edhe për taksën që Kosova u ka vënë produkteve serbe. Lima i pranoi se ky veprim nuk është i mirë, por tha se i përshtatet situatës mes dy vendeve. Taksa është absurde, është veprim jo normal, është në shpërputhje totale, kundërshtim me vizionin tonë drejt integrimeve evropiane. Mirë, po kjo është për kushte normale, po Kosova Serbia nuk ka marrëdhënie normale. Tutje në debat, kryenegociatori kosovar tha se për dialog me shtetin fqinj, Kosova është e gatshme kurdoherë, mirë po një angazhim të tillë nuk po është edhe nga pala tjetër. Limaj po ashto, shprej shqetësimin e tij se për këtë nuk ka një qëndrim të serbëve të Kosovës, por vetëm të atyre të Serbisë.